Faleminderit kryesus. Shumë shkurt, zonja Tahiri tha që mos haroni që një pjesë e kadastrit është në Serbi. Po ju po haroni, zonja Zëvendës kryeministre, pasi që ju vetë ja keni lënë kadastrin Serbisë. Ju vetë jeni marrë vesh që kadastri me metë atje. Ne s'kemi faj, apo jo? Zonja deputete Haxhiu, e kam parasysh që në kohën kur na kemi bërë luftën dhe kur populli ka vujt, ju keni qenë ende e vogël dhe ma merë mendja që s'ke pas shumë mundësi me lexu historinë e shtypjes e të okupimit të Kosovës, por nëse s'ka interesu çështja e okupimit të Kosovës, mjafton me lexu okupimet e popujve në botë dhe me kuptu se kur ndodh okupimi, ndodhin edhe damtime të ndryshme. Sot diskutum për një prej damtimeve shumë të rëndësishme, pra grave të dhunuara, por ka edhe shumë të tjera. Në anën tjetër ka pas edhe damtime të shtetit dhe dokumentacioneve shtetërore. Po unë do të thosha që kjo çështje është në interesin e Kosovës, zgjidhja e çështjes së pronës. T'ja u përmendi, Shqipëria 20 vjet ende se ka nis zgjidhjen. Jo që na kam optimizëm që e bëjmë shpejt, po spaku të mundësojmë që të kthehen dokumentat dhe të bëhet verifikimi dhe krasje.